Tregon Muhamet 100 ditë që i parë se duket sekretar komune nëse zgjidhesh. Realisht ne i dim dhe i kemi detektu problemet me cilat ballafaqohet komuna Saraj. 100 ditë që e parë, që javën e parë do thrasim revizion shtetëror, ta bëjmë një ndalim të punëve deri ku kanë arrit, ta kena një pasqyrë të qartë mrena për mrena aspektit financiar, sa borxhe ka komuna edhe kështu me radhë, edhe do mundohena të përgatitena për plan programin edhe buxhetin e 2026 për t'u realizu projekte të cilat i premtojmë para qytetarëve, që në fillim 2026 fillojnë me realizimin e projekteve. Shumë mirë. Do të thonë nuk do të jenë ato 3 muajt e mjaltit. Jo. Përkundrazi që ditën e parë do duhet i përveshim mangët e këmishave dhe fillojmë me punë se shohim se kemi ngecje në shumë projekte në vite. Por mos me i përvesh mangat e këmishave, shko me majc. Me majc si teras, tash për tash do jetë edhe dimën, po shpresojmë se do ja arrim në kohë edhe çdo projekt do ja realizojmë me vetëm qëllim që qytetari ta shef ndryshimin, për atë çka edhe flasim për këto 15 muaj e rresht sa jemi në qeveri.